Ndalemi tek një lajm, largohemi nga Florida dhe nga lajmet. Atje sigurisht lajme që edhe një herë na tregojnë që duhet kemi shumë kujdes, edhe të kujdesemi edhe për fëmijët, edhe sigurisht të shtojmë edhe sigurinë, por do shkojmë tek një lloj proteste e cila vjen ndryshe, të shkosh me kal në formë proteste. Kështu ka qenë edhe mënyra e cila është praktikuar nga Mensa Matelica në provincën e Ravenës. Kur në fakt ka vendosur që të shkojë në punë deri në Cesena e hypur mbi kal. Kjo është një formë proteste nga ana e saj ndaj institucionit bankar ku ajo punon, i cili nuk e lejon të përdor 8 ditët e punës nga shtëpia që ajo pretendon që i takojnë. Ajo u shpreh për mediat italiane se makinën e kisha në mekanik, te mekaniku, kisha të drejtën time, por ata nuk më lejuan. Kam pasur një aksident automobilistik të hënën pas pashve, makina ime është ende jashtë funksioni dhe kam kërkuar që të mund të punoj nga shtëpia. Duket që nuk e kanë lejuar që këto 8 ditë, pra 8 ditë në të cilën ajo ka të drejtë të punojë nga shtëpia, ti kryej dhe kjo ka vendosur që me që as makinë nuk ka, as nga shtëpia nuk e lejojnë të punojë, le të shkojë me kal edhe institucionet italiane të reagojnë. Menaxheri i zyrës thot ajo, më ka mohuar duke më thënë se ishte një çështje personale dhe për këtë arsye nuk mund të shfrytëzoja ditët e pushimit, por edhe unë këtë gjë nuk e pranova, ndaj vendosa edhe të bëj edhe këtë gest, të lloj proteste dhe nuk, ajo ka thënë që nuk është e drejtë të heshësh përballë këtyre abuzimeve që bën me pushtetin dhe sigurisht ndaj punëdhënësit të saj.